Zoti Rapaj, mirë se erdhën në studio. Faleminderit për ftesën. Zoti Rapaj, çfarë situate kemi me prodhimin dhe tregtimin e qumshtit, si e shihni nisjen e hetimeve nga autoriteti i konkurrencës për shkak se katër kompani kanë krijuar dominancë në treg duke rritur çmimet deri në 38%? Ky problem i çmimeve nuk është një problem i tanishëm. Është një problem që ishte i parashikuar që do të rritej dhe kjo erdhi si rezultati disa faktorëve. Faktori parë ishte ulja e numrit krerëve në mënyrë të ndjeshme të blegtorisë dhe kjo solli uljen e ofertës në treg të qumshit dhe duke ulur ofertën në treg natyrisht në ekonominë e tregut kërkesa oferta është ajo që përbën çmimin. Pra ne këtë kemi ditur. Kostot e larta që duhen që janë vërejtur tashmë në sektorin e blegtorisë, ushqimet e blegtorisë në veçanti, por edhe elemente të tjera që përdor blegtoria janë përsërime çmime jashtëzakonisht të larta dhe kjo ka bërë që përsëri ne të kemi një shtim të kostos. Gjithashtu, fuqia punëtore është një element tjetër që ka rritur ndjeshëm koston e produkteve dhe koston e blegtorisë në tërsi. Pra, gjithë këta faktor bën që në një pjesë e madhe e subjekteve që merren blegtori të mbyllin aktivitetin e tyre dhe duke mbyllur aktivitetin e tyre natyrisht që sa më pak prodhim që kemi në treg aq më të larta do të jenë çmimet dhe kjo është një gjë e pritshme, kjo është ekonomia e tregut realisht. Po të shikosh sektorin e blegtorisë nga pikpamja e prodhimit, ne kemi këmungur me kohë që kjo situatë do të vinte. Nuk është një situatë që ne nuk e kemi pritur ose ka ardhur nga shkaqet panjohura. Është normale që kompanitë prodhuese të qumshit, fermerët e veçantë që prodhonin qumësht, natyrisht që kanë problemet e tyre të kostos dhe duke pas problemet e kostos, natyrisht që do të rrisin çmimet. Përse përket çështjes që autoriteti konkurrencës thotë që do të hetoj, është i lirë, është në kompetencët e veta, por nuk besoj që këtu ka një marrëveshje midis kompanive për të fiksuar çmime apo për të vepruar në këtë lloj në kundërshtim me ligjin për konkurrencën, sepse në treg tashmë nuk është vetëm prodhimi i vendos i cili mund të dominojë dhe mund lejoj që të vendosen të tilla kushte, por ne kemi një import masiv tashmë të qumshit, edhe qumshit freskët, edhe në produktet të qumshit, një import të tillë që ka bërë që një pjesë e mirë e produkteve tona të mbetet stok, siç është djathi dhe është krijuar një stok jashtëzakonisht i madh i djathit nëpër njësi tona të prodhimit. Kështu që unë nuk e besoj për këtë fakt sepse tregu vepron në të dyja drejtimet, në import edhe në prodhim vendi. Po, në fakt që pikërisht tek importi që ju e shtjelluat. Kur ju thoni që blegtoria në Shqipëri është pra në kushte mbijetese. Pyetja që nindë është ku e gjen qumshin këto kompani, pra ju thatë pra që vinë nga importi dhe a është i sigurt cilësia e tij? Këtu, përsa i përket cilësis, është një çështje që do ndjeku në vijimësi. Cilësia e qumshit që del në treg nga kompanit, nga sondazhet që janë bërë, nuk është se kanë rezultuar probleme, sepse teknologjia që kemi ne për përpunimin e qumshit është një teknologji bashkohore. Dhe për këtë ne duhet ta theksojmë dhe të informojmë edhe publikun. Teknologjia shumë e mirë është teknologji që është e kohëve të fundit. Në fakt teknologjia është një tjetër ran, po cilësia është e mirë pra, ndërsa cilësia nga fermat ku është flasim edhe për importin, pra, po, e importi natyrisht që importi ka problemet e veta. Ne tashmë jemi në dieni që në qendrat tona të kalimit kufirit, ku janë edhe pikat e kontrollit, është një program që po punohet për ta forcuar këtë. Dhe natyrisht ne këtu kemi një problem përse përket laboratorëve të akredituar, me cilën ne mund të ballafaqohemi me laboratorët e vendeve të tjera që janë të akredituara, por ne nuk e kemi në nivelin e duhur këtë çështje. Pra, kjo është një ngërç që duhet zgjidhur dhe një projekt i Bankës Botërore dhe Bashkimit Evropian po punon për ta zgjidhur këtë problem. Kjo besoj do të kërkoj kohën e vet. Po deri më sot ne nuk i kemi të gjitha, nuk mund të bëjmë të gjitha analizat që garantojnë sigurinë e produkteve edhe të qumshit veçanërisht. Prandaj kjo është domosdoshme për të realizuar në vijimësi. Por unë nuk besoj që cilësia e qumshit të importit të jetë në nivelin e cilësisë të qumshit që ne prodhojmë. Është po ai nivel cilësie veçanërisht nga fermat e mëdha. Ndërsa problematik ka ato që janë të pakontrolluar,
ajo sasi që unë shiqesh, e pa kontrolluar që nuk është sasi e vogël, sasi e për vetë konsum, fermat e vogla, këto kërkojnë pa tjetër një veprimtari më eficiente përsa e përket kontrollit të cilësisë. Është një produkt sensitiv, dhe duke qenë produkt sensitiv, cilësia këtu është në radhë parë. Këshilli i agrobiznesit po kam ngul fort që për problemet e cilësisë dhe të standardeve, t'i tregohet kujdes i veçantë. Dhe është për të theksuar që një projekt i Unidos, që është organizata e Kombeve të Bashkuara për cilësinë dhe standardet, është tashmë duke punuar në Shqipëri, ku ka përfshirë tre produktet kryesore dhe jemi duke bashkëpunuar me ta për të realizuar ato ngërçe, për të eliminuar ato defekte që janë dhe ndodhen prej kohësh prezente tek biznesi jon dhe besoj që në harkun e 2-3 vjetëve në këtë problem besoj do ta zgjidhim. Le të shpresojmë. Zotë Rapa, gjithashtu Këshilli i Agrobiznesit i ka kërkuar qeverisë subvencione për qumshtin, vajën e ullirit dhe mishin, gjithashtu, pse kjo kërkesë? Kemi bërë kërkesë për cilësinë e parë, subvencion. Jo këtë subvencion për të tërë sasinë e prodhuar në total. Ne kemi kërkuar një subvencion për arsye sepse cilësia është në radhë të parë është shëndet për konsumatorin, cilësia është vlerë monetare për prodhusin, cilësia është treg për në vendet e bashkimit e Europian, do të thënë, në qofë se ne kemi cilësin, kemi siguruar dhe tregun, cilësia është e arsmja. Dhe për të arsmën ne duhet të fillojnë të punojmë dal nga dal, sepse nuk mund të realizojmë këtë në një kohë të shkurtër, do të duhet një kohë gjatë. Dhe për të dashur një kohë të gjatë dhe për të shkuar në tregjet e Europës dhe për të forcuar dhe përmirësuar shëndetin në radhë të parë fëmijëve tan dhe për të çuar akoma më tej, për të rritur akoma më tej vlerën e produkteve tona, ne na duhet të stimulojmë cilësinë. Dhe që të stimulosh cilësinë do të thotë të stimulosh prodhusin të prodhoj me cilësi të parë. Në qoftë se ne do të realizojmë dhe do të mundësojmë subvencionin e qumshit për litër qumësh, subvencionin e vajit për litër vaj, ne do të bëjmë të mundur që të rrisim produktet në këtë kategori të cilësisë parë, të kemi lehtësi në tregje, të kemi një shëndet më të mirë, të kemi dhe të ardhurat më shumë. Për t'i argumentuar këto që po them, po jap vetëm një shembull. Shqipëria prodhon rreth 30.000 tonë vaj ulliri në vit. Konsumojmë rreth 15.000 tonë. Mbetet edhe vetë konsumi 5.000 tonë, duke shtuar këtë, dhe duke pas parasysh eksportin ilegal jashtë doganave që ne bëjmë, tek njerëzit tanë që kemi jashtë vendit, ne na ngelet një 10.000 tonë shvaj pa treg. Stok, pra. Pa treg, stok, në kuptimin e kësaj. Dhe këj eksportohet. Që ta eksportosh këtë vaj, cilësit parë, ne kemi parasysh tregu në sot është 10 e më shumë euro për litrë. Ndërsa Shqipëria e eksporton këtë vaj 3 euro gjysëm, 4 euro maksimumi. 10.000 tonë vaj me 3 euro gjysëm bëjnë 35-20 milion euro. 10.000 tonë vaj me 10 euro bëjnë 100 milion euro. Diferenca është goxha e madhe dhe në qoftë se ne këtë 10.000 tonë e subvencionojmë, i bëjmë të interesuar të gjithë konsumatorët, ne fitojmë 60 milion euro. Dhe garantojmë tregun, njëkohësisht garantojmë dhe shëndetin. Për këtë arsye kemi kërkuar, por ne nuk mundet tashmë të realizojmë ndarjen në cilësi edhe të vajit, edhe të qumshit, edhe të mishit, për arsyet e shumta që ne kemi, për mungesë të teknologjisë, për mungesë të kulturës në këtë drejtim, për mungesë të njohurive, për mungesë të informacionit, dhe për këtë ne po punojmë. Dhe natyrisht, për këtë do këmungurim fort, në mënyrë të tillë që të na mirë kuptojnë, nuk është çështje subvencioni, çështje parash. Subvencioni është çështje cilësie, çështje tregu, çështje shëndeti. Dhe për këtë arsye, Këshilli i Agrobiznesit ka këmbgulur dhe do të vazhdojë të këmbgul, edhe në takimin që do të bëjmë këto ditë me Ministrin e Financës, Ministrin e Bujqësisë, Ministrin e Ekonomisë, Ministrin për Klimën e Biznesit, për Sipërmarrjen e Klimën e Biznesit, pikërisht këto probleme do të trajtojmë. Do të trajtojmë këto probleme sepse janë mjaft të rëndësishme për të sotmen. Dhe për të ardhmen. Megjithatë, sipas për llogaritjeve ju thoni se bujqësia në vend ka nevojë për të paktën 90 milion euro investime. Si propozoni të bëhet shpërndarja dhe sa besim keni që nuk do të abuzohet, siç ndodhi edhe me fondet e IPARD-it? Ne kemi kërkuar për shpenzimet.
jemi në një situatë jo të favorshme për sa i përket shpenzimeve që shtet, buxheti i shtetit programon për sektorin e ekonomisë së ushqimit në tërësi. Dhe 90 milion euro ne kemi kërkuar për minimumet e domosdoshme që duhen mbështetur, që duhet mbështetur sektori privat për të performuar në situatën që jemi. Dhe me që ne po hasemi me një nivel shpopullimi shumë të lartë, të paparashikuar, të papar edhe nga ekspertët në këto përmasa, është e domosdoshme që ne të ndërhym me disa shpenzime në infrastrukturën e ujitjes dhe kulimit, në zhvillimin rural. Dhe këtë zhvillimin rural kanë parasysh subvencionet nga skema kombëtare, kanë parasysh dhe investimet që bëhen në total në drejtim të zonave rurale. Po kështu, investimet që duhen bërë për sa i përket edhe programeve të tjera, siç është konsolidimi i tokës, administrimi, siç janë njëkohësisht edhe disa programe të tjera të inovacionit dhe të shkencës, të programuara në programin e përgjithshëm që ka Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Të gjitha programet e saj kanë nevojë për më shumë investime, për më shumë shpenzime dhe këto bëhen tani që ne kemi mundësinë dhe kemi kërkesë, sepse do të vijë një moment që këto shpenzime ne mund t'i kemi fondet më vonë, por ne nuk mund të kemi kapacitetet për t'i përdorur këto fonde. Kjo është kërkesa që ka bërë Këshilli i Agrobiznesit, e ka të argumentuara, ua ka dërguar komisioneve të parlamentit, ja ka dërguar Ministrisë Financës, dhe ky do të jetë edhe një ndër objektet që ne do të diskutojmë këtë ditë me të katër ministrat. E kuptoj. Sot Rapa, ju të falenderoj për bisedën dhe për gjitha sqarimet që na dhatë në studio. Faleminderit ju që i trajtoni këto probleme, se janë shumë të rëndësishme për fermerët. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju.